nuk bën lajm çfarë nuk ndodh. Por qeveritë vlerësohen jo vetëm për atë që bëjnë dhe që reflektohet në atë që duket drejt për drejt, por dhe për atë që nuk lejojnë të ndodhë dhe që sigurisht reflektohet në atë që duhet vënë në pa pse nuk ndodhi. Bazuar në sasinë e rreshjeve me cilat ne jemi përballur këtë herë dhe bazuar në shifra krahasimore të sasive të rreshjeve në momente shumë kritike të shkuarës, kur rreshje më të pakta kanë sjell situata katastrofike, ne këtu do t'ju sjellim ju dhe përmes jush publikut pasqyrën e një situate e cila lidhet me një punë të përditshme dhe të përvitshme për këtë ditë, e cila lidhet me investimet e mëdha që janë bërë në sektorin e kullimit, e cila lidhet me reformën që ende vazhdon, por që tani më e ka dhënë rezultatin e parë të gjithë strukturës dhe të vetë varësisë së emergjencave civile, dhe cila lidhet me në tërsi ngritje në një nivel tjetër të shtetit. Kur them të shtetit, kam parasysh funksionimin e të gjitha hallkave, që nga Ministri i Mbrojtjes deri tek kryeplaku më i fundit në teren, duke kaluar përmes strukturave tjera, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë për specifikën e veçantë që ka të bëjë me kaskadën e Drinit, dhe duke vazhduar me Ministrinë e Bujqësisë e kështu me radhë, pa diskutim, pa harruar përkundrazi, duke vënë pa punën e madhe që është bërë nga strukturat e pushtetit vendor